Jemi rikthyer në studio, do të diskutojmë për samitin e BRDO BRIJUNIT, I cili zhvillohet këtë herë në Shqipëri, çfarë pritet prodhojë ai, edhe se sa I rëndësishëm është ky takimi mes liderëve që do zhvillohet në Tiranë, është edhe përfaqësuesja e lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, por gjithashtu ka pasur dhe pritet që të vazhdojnë të ketë protesta nga ana e vetvendosjes. Çfarë do të prodhojë ky samit? Për të diskutuar për këtë çështje me mua në studio është bashkuar diplomati ish ambasadori I Shqipërisë në Maqedoni dhe Kosovë, Përshëndetje dhe mengjes, të Çeku. Shumë kënaqësi që jemi mua në studio. Samiti që mbahet në Tiranë, është një lajm pozitiv? Si e shikoni? Apo është thjesht një destinacion I radhës ku ndalon? Është destinacion I radhës përsa përket protokollit të organizimit, vitin e kaluar ishte në Shkup, dhe kështu me radhë në disa vite është zhvilluar në vendet të caktuara, por duke mbajtur në kornizë të interesit integrimin e në Bashkimin Evropian, por edhe integrimin e brendshëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor, dhe në këtë perspektiv ky samit, pavarësisht se është një samit informal, ka mbajtur gjallë frymen e një bashkëpunimi të ndërsjellët, fqinjësor, por edhe rajonal, dhe nga ana tjetër edhe për Bashkimin Evropian ka qenë një lloj lehtësimi duke përdorur si një mekanizëm her pas here për të parafruar qëndrime të kundërta, siç zakonisht janë në mes vendeve të Bashkimit Evropian. Çdo samit ka një tematikë të caktuar. Samiti I Tiranës sigurisht që ka perspektivën e integrimit në Bashkimin Evropian. Samitet të tjera kanë patur çështje të sigurisë, çështje të bashkëpunimit në luftën kundër terrorizmit dhe kështu me radhë. Do thonë është një samit që besoj samiti I Tiranës do përcaktojë dhe ku do të mbahet samiti I radhës. I ardhshëm që ndoshta mund të jetë Podgorica. Zhvillohet një samit I tillë ku në fokus janë edhe vendet të rajonit, një rajon I cili duket se përtej Maqedonisë së Veriut, që duket se kalon të gjitha sfidat e saj që janë vendosur dhe jo të lehta me sukses. Gjithë pjesa tjetër e vendeve të rajonit duket sikur janë një situatë konfliktuale apo me problematika të caktuara, të cilat jo se s'kan ekzistuar më parë, po duket se brenda llojit ka konflikte të shumta. Kujtoj këtu deklaratat së fundmi nga ana e kryeministrit Rama, nga ana e kryeministrit të Kosovës zotit Haradinaj, ditën e djeshme Vučić ka deklaruar më mirë të vdes se sa të njoh Kosovën. Si shikoni të gjithë situatën që është në rajon? Me thënë të drejtë, pavarësisht dëshirës për ta parë një perspektivë pozitive gjithë situatën e Ballkanit Perëndimor, të marra veç vendet e Ballkanit Perëndimor kanë problemet e tyre të brendshme. Dhe siç e përmendet ju, Maqedonia së paku ka arritur të marrë frymë lirisht edhe pas zgjedhjeve të fundit presidenciale, dhe duket që ka një perspektiv pak më të qartë se sa vendet e tjera, dhe është për të ardhur keq që vendet si Shqipëria, fjala vjen, që kanë qenë shumë përpara Maqedonisë dhe vendeve tjera, edhe më përpara se Malizi, po, më përpara se Serbia sigurisht, që kanë pasur çështje të nxehta me fqinjet. Kanë patur çështje të nxehta me fqinjet, kanë patur një dialog të ngurtësuar me Bashkimin Evropian, ndërkohë që ne kemi patur një marrëdhënie shumë më të ngushtë me Bashkimin Evropian. Këto lloj ngecësh në proceset e integrimit sigurisht janë shoqëruar edhe me pasoja në zhvillimet e brendshme. Nga ana tjetër, Kosova është një vend që mbetet në statu quo qoftë për shkak të njohjeve, të zhvillimit ekonomik, por edhe të marrëdhënieve me vendet fqinje. Samitet të tilla ndihmojnë për të relaksuar pak marrëdhëniet, por samitet të tilla në fakt pretendohet të shërbehen, të përdoren për interesat e brendshme. Për shembull, Serbia, duke marrë pjesë në një format të tillë, do t'i tregojë Bashkimit Evropian dhe vendeve tjera se ja, ne jemi të hapur në perspektivën europiane, pra jemi leadership europianist dhe jemi një vend që e meritojnë perspektivën europiane. Por kur vjen fjala tek marrëdhënie reale me një vend si Kosova, që e kanë vend fqinj, e përmendet dhe ju që janë bërë hapa mbrapa dhe ka zhvillime zhgënjyese në terren. Unë mendoj se pas zgjedhjeve të reja të Parlamentit Evropian dhe ristrukturimit të administratës së re të Bashkimit Evropian, du të ketë një fokus të ri dhe një qasje të re ndaj Ballkanit Perëndimor, I cili minimalisht ka rrëshqitur drejt statu quo-s, nuk po them që ka rrëshqitur drejt një aksi tjetër, por statu quo-ja ka lënë hapësira shumë të mëdha për faktorë të tjerë të tretë, siç janë Rusia dhe vende tjera, nuk e përjashtoj këtu edhe ndikimin e Kinës. Pra, vetë dëshpërimi I popujve të Ballkanit ka bërë që
të shohin her pas here me një lloj skepticizmi edhe perspektivën europiane. Këto marrëdhënie midis Shqipërisë dhe Kosovës si shikoni në një moment të tillë ku nuk kanë munguar qëndrimet e kryeministrit të Kosovës zotit Haradinaj, i cili është shprehur hapur dhe me akuzat të rënda, ku ka folur për një treshe midis Shqipërisë, Kosovës edhe Maqedonisë, Rama, Thaçi, Vučić për ndarjen e Kosovës. Në emër të Ka reaguar dhe kryeministri Rama për këto gjëra ditën e dieshme në takimin me Mogherinin? Nuk është herë e parë, u bën disa muaj që ka një shkëmbim në distancë të këtyre qendrimeve. Në fakt do thoya që nga kohë kur ishte Isa Mustafa kryeministër dhe Rama mbante më shumë marrëdhënie me presidentin, pra kishin një kresh. Gjithsesi, do thoya këtë që ka patur një abuzim me atë që ne quajmë marrëdhënie vllazërore me Kosovën. Edhe abuzimi ka qenë mungesa e respektit reciprok, ose themi, sidomos nga ana e Tiranës, për ta trajtuar Kosovën dhe lidershipin e Kosovës si të pavarur nga Shqipëria. Vërejsh ka patur një qasje dhe një përfshirje të panevojshme dhe të tepruar në punët e Kosovës, dhe kjo ka sjellë shumë probleme në fakt në raporte, dhe kjo duket edhe në qëndrimet që mbajnë në lideret me njëri tjetrin. Është për të ardhur keq që drejtues të Shqipërisë apo të Kosovës bie në këto nivele, sepse këto shkëmbime mesazhesh bëhen në sytë e botës dhe kjo nuk është e mirë. Këtu nuk është çështja kush ka të drejtë, cili ka të drejtë Rama apo ka të drejtë Haradinaj. Në thelbin e vet, gjithë ky lloj komunikimi tregon një diletantizëm dhe tregon një frymë jo reale dhe vllazërore në marrëdhëniet mes dy vendeve tona. Ne duhet të trajtojmë Kosovën pikë së pari si një vend fëqinj. Pasi çështja historike është një çështje tjetër. Duke respektuar sovranitetin, pavarësinë, absolut respekt, duke respektuar sovranitetin dhe integritetin e saj dhe duke lënë Kosovën të bisedojë me Serbinë. Nuk është problemi i Shqipërisë marrëdhënia me Serbinë. Ne nuk e kemi fëqinj Serbinë. Ne kemi fëqinj Maqedoninë, kemi fëqinj Kosovën, kemi fëqinj Malin e Zi dhe Greqinë dhe Italinë sigurisht. Por nuk e kemi Serbinë dhe ne nuk kemi pse sforcohemi për të vendosur marrëdhënie fëqinjësore me Serbinë duke anashkaluar her pas here Kosovën. Dhe kjo ka shkaktuar frustrim dhe zhgënjim në fakt edhe në politikën e brendshme të Kosovës. Dhe ne kemi shumë çështje të tjera për të diskutuar brenda dhe nuk mund të bëjmë kapërcime dhe mendoj që nuk e kemi profilin e nevojshëm dhe autoritetin e nevojshëm për të vendosur rregull në Kosovë. Është Bashkimi Evropian që është prezent në Kosovë, janë Shtetet e Bashkuara dhe ju e shikoni që ka her pas here mos pajtueshmëri, siç është rasti për taksën. Pra sa kohë ka që Shtetet e Bashkuara kërkojnë që Kosova të heqë taksën dhe nuk e ka hequr, atë ku është fuqia e Shqipërisë më shumë se sa kaq. Ne nuk kemi arritur dot të bëjmë qoftë ndoshta edhe një njohje më tepër për Kosovën, ose 2 ose 3 që si ka. Pra ne nuk është si kemi dhënë edhe një produkt që themi prit se ne po bëjmë kaq gjë. Ne përkundrazi kemi vendosur taksën ka rruga e Kombit dhe ju e dini shumë mirë dhe mjafton të shikoni bilancet e hyrjeve në kufi se sa shkëmbimi i madh edhe i njerëzve me Kosovën që kur është vendosur taksa në rrugën e Kombit. Pra, ne nuk kemi treguar ndonjë veprim konkret në këtë drejtim që t'ju japim edhe leksione atyre. Nuk ka rëndësi nëse ndërhyri shumë apo ndërhyri pak Rama në Berlin për t'i kërkuar Haradinaj të heqë taksën apo mjafton që është interferuar në këtë pjesë. Duke respektuar Kosovën, ne respektojmë edhe veten, por në një farë mënyrë tregojmë edhe fuqinë tonë. Në qoftë se ne shkojmë si dy vëllezër të vegjël atje Loli dhe Coli në Berlin apo kudo, ne thjesht bëhemi qesharak edhe në sy të tjerëve. Shiko, pavarësisht se ne Serbinë kemi një kundërshtar të hershëm të interesave shqiptare, por ballafaqimi është i hapur dhe i qartë. Serbia i ka bërë të qarta interesat dhe qëllimet e veta dhe Shqipëria do t'i ketë të qarta interesat e veta për sa i përket shtrirjes në Ballkane dhe fuqisë ekonomike apo perspektivës së saj. Pra edhe ne nuk duhet të kemi komplekset tona, por me kundërshtarët tanë ne duhet të kemi një ballafaqim shumë të qartë, të studiuar, do të kemi një agjendë kombëtare për sa i përket interesave tona dhe nuk duhet të ketë lëkundshmëri të përditshsuar dhe nuk duhet të kemi një diplomaci ditore, ne duhet të kemi një diplomaci me një strategji të qartë, siç e ka Serbia dhe nuk e ndryshon. Pavarësisht oscilacioneve që bën Vučić apo her pas here disa deklaratave që i alternon me Dačić apo me të tjerë, në thelbin e vet Serbia ka interesin e vet kombëtar tek i cili nuk lëkundet dhe disa teza ata i kanë të paprekshme dhe do duhet që edhe Shqipëria dhe Kosova sigurisht, por Shqipëria duhet të ketë
një kornizë të qartë të cilën nuk duhet ta kaloj asnjë lloj kryeministri apo ministri pa u formësuar kjo nga gjithë faktorët e brendshëm, sepse shteti është më i rëndësishëm dhe më i gjatë se sa pushteti. Nëse flasim për aspiratat e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, për çeljen e negociatave, duket se kemi deklarata të ndryshme në pak kohë. Vitin e shkuar ishim shumë optimist për qershorin e 2019-s, u diskutua fillimisht që do të ketë një shtyrje për në shtator sepse Bashkimi Evropian nuk është ende gati, më pas deklaratave të Zoran Zaev për Maqedoninë e Veriut ku tha ne në fund të qershorit fillim të korrigut presim një përgjigje pozitive, duket se edhe Shqipëria filloi të fliste me tone të tilla pra për një afrim dhe për një përgjigje pozitive së shpejti. Ky summit që bëhet sot, pritet që t'japi edhe mesazhe të qarta apo prap ngelet për të parë se çfarë Ky summit në fakt mbetet brenda kornizës së Ballkanit. Deklaratave të Mogherinit që Shqipëria ka bërë. Zonja Mogherini është në fund të mandatit të saj. Dhe roli saj është vendosur her pas here në pikpyetje. Dhe për fat të keq, pesha e saj nuk ka qenë ajo që pritej dhe këtë e ka shpjeguar më mirë ai që e ka promovuar Matteo Renzi që e ka cilësuar një zhgënjim. Dhe nuk jam unë, po janë edhe të tjerë që gjykojnë këtë gjë që përfaqësimi me Mogherinin ka qenë një përfaqësim i dështuar. Vetë Bashkimi Evropian ka probleme të brendshme, por duke patur një përfaqësi jo adekuate dhe jo konkrete, pa vepra konkrete, që nuk shënon dot një rezultat pozitiv në punën e saj. Pra minimalisht ka qenë një dështim dhe në fakt dështimi më i madh që do të mbetet në kurriz zonës Mogherini është heshtja e saj ose miratimi me heshtje i tezës për ndryshimin e kufive mes Kosovës dhe Shqipërisë, të cilin ajo sa detyroi apo imponoi takimin e Berlinit, ëh? Ajo arriti deri aty sa në Berlin të kërkohet takimi për të qartësuar përfundimisht që kjo temë nuk preket. Po ky ishte një dëm shumë i madh që u bë jo thjesht Ballkanit perëndimor, po ju bë dhe filozofisë të politikës jashtme të Bashkimit Evropian dhe unë mendoj që pasardhësi i Mogherini, i cili do të jetë, besoj që do të ketë një mundësi më të madhe për të parë disa akte për t'i korrigjuar dhe them se pas zgjedhjeve do të ketë një qasje të re të Brukselit ndaj Ballkanit dhe ndaj vetë problematikave të brendshme në Bruksel. Zonja Mogherini edhe vitin e kaluar ishte në Tiranë, pikërisht në këtë periudhë, me sa mbaj mend, dhe promovoi dhe injektoi një optimizëm që nuk doli që ishte realist. Dhe pas një viti, ajo minimalisht nuk duhet kishte ardhur në fakt në Tiranë për të përsëritur një jo tjetër për Shqipërinë, sepse vetë kryeministri Rama e ka lënë të kuptohet që vendimi për hapjen e negociatave mund të shtyhet për në shtator. Dhe edhe dje në Tiranë, zonja Mogherini ishte shumë e sforcuar për të përsëritur vetë, por gjithsesi kjo nuk është çështje e Mogherinit. Në fundit ajo është një burokrate e Brukselit dhe ne do të mësohemi si shtet dhe si vend dhe si institucione që t'ju japim asaj u takon përfaqësuesve dhe sidomos burokracisë së Brukselit, e cila po ashtu është edhe ajo ka problemet e veta, qoftë me profesionalizmin, qoftë me korrupsionin, qoftë me paqëndrueshmërinë. Pra, Brukseli her pas here ka problemet e veta. Ne si vend pro-europian, me përqindje maksimale dhe pro-amerikan, të gjithë i fetishizojmë të gjithë personat që vinë nga atje dhe harrojmë që pas këtyre personave mund të ketë edhe probleme dhe pa aftësi, qoftë edhe profesionale dhe dobësi personale. Kështu që unë mendoj se këtë do ta shoh përtej perspektivës edhe marrëdhënies me një individ siç është zonja Mogherini dhe nuk duhet të entuziazmohemi nëse nesër vjen një personalitet më i lartë. Pra, qenia e një përfaqësuesi të Bashkimit Evropian për politikën e jashtme në një profilim më të lartë apo më dashamirës, më korrekt apo ka një stil pak më produktiv, nuk lidhet me detyrat tona të shtëpisë, të cilat duhet të bëhen këtu. Mua më erdhi keq, fjala vjen dje që zonja Mogherini duke folur për sukseset e reformës së drejtësisë apo sukseset e parlamentarizmit, harroi të thoshte dy gjëra që minimalisht duhet të thoshte në një gjuhë ndoshta shumë të butë diplomatike, po duhet të thoshte. E para, reforma në drejtësi
ka ecur, por ndërkohë kemi institucione që nuk funksionojnë, si që gjykata mbështetuese, gjykata e lartë, dhe njerëzit janë të frustruar prej disa kohësh që nuk kanë ku të drejtohen në fakt për të kryer në fundit reforma drejtësi nuk bëhet për t'i pëlqyer Brukselit dhe Mogherinit. Reforma drejtësi bëhet për të shërbyer sa më mirë qytetarëve për të larguar korrupsionin nga institucionet. Edhe ai që personi që u investua më shumë te reforma drejtësi, zoti Fatmir Xhava ditën e dieshme ka folur me tonë. Sepse zoti Xhavi dhe disa të tjerë kanë parë që në fundit është produkti ai që duhet. Nuk ka rëndësi si duket pema. Rëndësi ka produkti, është produkt që e hanë njerëzit apo jo. E para, e dyta, përse përket demokracisë, okej, dakord që ajo përmendi kushtetutën dhe zgjedhjet që duhet të zhvillohen me 30 qershor. Por nga ana tjetër, ajo duhet të bënte një vërejtje, sepse ishte në krah të një kryeministri, i cili ka një parlament me një majorancë legjitime, por me një opozit e cila është bosh, vendi opozitës është bosh në parlament. Pra nuk mund të themi që ky parlament është një funksionale dhe normale dhe përfaqësues. Pra nuk mund të flitet në këtë gjë. Ajo duhet ta inkurajonte ose duhet thoshte në krah të kryeministit që ne inkurajojmë dialogun me opozitën dhe nuk ka nevojë të tregosh detyrat. Ajo në një farë mënyrë dhe s'do ta personalizoj sepse fundit nuk më takon mua, por gati duke si një zëdhënëse dhe ishte në garë me zonjën Spiropali se cila do ta mbronte më mirë. Edhe me këto mbyllim, ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit. Kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do të takojmë sërish nesër në potën 1 orë. Kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.